Reshjet e shiut dhe përmbytje duket se janë vetëm fillimi i këtij dimri që do të mbërthejë Shqipërinë në pjesën e tij të fundit. Sinoptikanët e Institutit të Gjeoshkencave parashikojnë që java në vazhdim të sjellë reshje të dendura të dëborës dhe mota të qartë. Vangjel Mustashi, nëndretori i institutit në rolin e meteorologut, na sqaron se edhe parashikimet afatgjate flasin për muaj reshjesh në Shqipëri. Reshjet që do bien në periudhën që vjen mbas ditës sonë do të jenë kryesisht në formë dbore për sa i përket zonave malore. Kuptohet në pjesën bregdetare do jenë në formë e shiut. Dita e shtunë, e diel, e me radhë kemi një rënje mbi 6-7 gradë Celsius, që do thotë në vendet malore temperaturat minimale të arrijnë deri në -6, -7 gradë. Dhe muaj shkurt dhe muaj mars të jenë disi më të lagët, më me shumë reshje se sa normat përkatëse të tyre. Kjo është qendra kombëtare për parashikimin dhe monitorimin e rreziqeve natyrore. Në bashkëpunim me emergjencat në Itali, këtu parashikohet të paktën 36 orë para sasia e rreshjeve dhe zonat që rrezikohet të përmbyten. Në datën 21 janar, kurba e rreshjeve ka kapur kulmin e saj, duke u pasqyruar me ngjyrën e kuqe. Edhe të premten, Lezhë është zona që rrezikon sërish përmbytje nga reshjet e shiut. Sipas ngjyrave, ne mund të përcaktojmë shkallën e intensitetit të reshjeve, që më pas përkthehet në sasi më të madhe prurjesh në lumenj dhe rrezik për përmbytje. Ka disi reshje mesatare përsëri në zonën perëndimore, zonën e Shkodrës. Brenda një jave, në zonën e përmbytur ka në rënd 260 mm shi, shifër e konsiderueshme në një kohë kaq të shkurtër. Megjithatë, sinoptikanët parashikojnë një fundjavë të qetë me motë të kthjellët, të paktën deri nga dita e hënë.